Zonja Gjuzi. Vetëm për të bërë një saktësim, praktikisht këto ditë mbas hapjes së kapitujve që qeveria shqiptare bëri në Bruksel, është e rëndësishme të sqarohet, të paktën ne këtu që jemi persona teknikë, në fakt në këtë pozicion nuk vlen dhe nuk është mirë që të bëjmë dezinformime. Dëgjova zotin Himçi që tha: "Qeveria mbeti në klasë me kapitullin e mjedisit" dhe do ishte mirë që të shikonim edhe referencat e vendeve që janë anëtarësuar para nesh dhe kapitulli 27 është e vërtetë që është një nga kapitujt më të vështirë për t'u negociuar dhe gjithashtu për t'u arritur implementimi i plotë i atyre akteve dhe asaj acquis të Bashkimit Evropian që ne do të përafrojmë në vendin tonë. Edhe në rastin tonë, patjetër që implementimi do të negociohet për një fazë të mëvonshme, pra mbas vitit 2030. Dhe kjo është një praktikë që është ndjekur me shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian, jo më larg se Kroacia, fqinji ynë. Pra, është mirë të mos bëjmë dezinformim të kësaj natyre. Procesi i negociatave po shkon pikë për pikë ashtu siç është negociuar në momentin e dakordimit të kalendarit. Faleminderit!